Presidenti Fatmir Sediu tha zyrt Amerikës se është i gatshëm të takohet me udhëheqësit e Serbisë për biseduar për tema që janë në interes të dyja vendeve sovrane, por ai tha se asnjëherë nuk do të hyjë në bisedime për tërësinë tokësore, statusin e Kosovës apo problemet e brendshme të saj. Në një intervistë me korrespondentin ton Besim Abazi, presidenti Sediu flet edhe për pranimin ndërkombëtar, shtrirjen e autoritetit të Prishtinës në tërë vendin dhe sfidat e tjera që ndodhen para shtetit të ri. Presidenti i Kosovës, Fatmir Sediu, tha se viti 2008 ishte viti i pavarësisë së vendit për mbushje aspiratave shekullore të shqiptarve në përmjet një procesi të bashkëndruar me komunitetin ndërkombëtar. Pavarësia është njërë nga 53 vende dhe një jetëri, ato të i pritin edhe në vitin që po vjen. Pjesa e dytë e këtij viti ishte edhe periudha e sfidave të shumta për shirë dhe bashkëpunimin në pranimin civile ndërkombëtare në Kosovë. Kishte dilema të veçanta në pjesën e dualizmave ekzistuese mes dy misioneve ndërkombëtare dhe një anashkalim, themi, i padrejt i Kosovës në një proces të marrëveshjeve me Beogradin për Kosovën. Dhe ne kemi thënë se ajo marrëveshje për Kosovën është e papranueshme. Është shumë e rëndësishme që kemi argumentuar në mënyrën më të mirë të mundshme çasjen e Kosovës për të mbështetë shtrirjen e ulekësit në Kosovë, për të dhënë bashkëpunimin mekanizmat e ulekësit, por të njëjtën kohë për të pasur po ashtu të pacenueshëm indin e saj themelor, plas shtetësinë e Kosovës, sovranitet dhe integritetin e saj. Beogradi ka bërthiri ndërkaq për zbatimin e marrëveshjes arritur me Kombet e Bashkuara për shtirin e ulekësit në Kosovë. Presidenti Sediu thotë se 6 pikësi përfshirë në raportin e sekretarit përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara, Ban Ki-moon, bashkë me qëndrimin të Prishtinës, nuk është një dokument detyrues. Presidenti Sediu të rezbretin se ulekësit nuk mund të jetë neutral ndaj zhvillimeve në Kosovë. Rezoluta 2024 sipasi mbetet në një simbolik. Dhe natyrisht rezoluta 2244 asnjëherë nuk ka qenë dokument kundër pavarësisë Kosovës. Borgji i saj ka qenë për të krijuar një situatë të re reale praktike, e cila realisht është prezentuar edhe në Këshillin e Sigurimit. Keni parasysh edhe raportet të profesorit special sekretarit përgjithshëm se është ndërtuar një realitet i ri, Kosova ka hyrë në një fazë të re dhe se ky dokument realisht është i tejkaluar. Por meq korniza po e qëfim ndërkombëtare tash në projtimet e tyre, e lyps edhe një periudhë shumë simbolike të përmendjes së saj, do të thoja se mund të kombinohet në ato aspekte. Por ajo që ne themi esencialisht, Kosova ka hyrë në një kualitet të ri, prandaj është tepër e nevojshme që të evaluohet kjo që ne kemi arritë pra një Kosovë sovranë dhe të pavarur, natyrisht me sfida që ka çdo shtet në linjën e vet. Kemi një vend i vogël me disa misione ndërkombëtare me mandate të ndryshme, apo e vështërson qeverisin e vendit një gjë të tillë? Sigurisht se do të ishte dëm që të zgjat kjo periudhë më tepër. Dhe mendoj që askush nuk e dëshiron që të ketë një dualizëm apo edhe trializëm këtë rast të institucioneve që qeverisin Kosovën. Në radhë parë them se esencën e qeverisjes dhe borxhin kryesor apo barrën kryesore duhet ta bajnë institucionet e Kosovës, që janë të afta dhe janë të denja që të bëjnë këtë punë. Ka dy fushat të cilat ne i kem pa të ndjenjes për bashkë që të kemi një mbështetje ndërkombëtare, pra fusha sigurisë dhe sundimit ligjit, dhe kjo është e besuar për Euleksin si mandat ndërkombëtar europian, këtë rast pra i bashkimit europian në mbështetje gjithmonë them me shtetet e bashkuara të Amerikës, dhe ka një mision që është në përmbyllje të ciklit vetë punës. Është unë miku i cili s'do të pretendoj dhe s'do të pajtohemi asnjëherë që të ketë procese retrograde dhe të kthimit në kompetencat e dikushme. Unë dëgjoj tash se Gjoja Unmiku duhet prezentoj Kosovën në marrëdhënie ndërkombëtare, se Gjoja Unmiku duhet bëjë nominimet e veçanta të funksionarëve në sistemin e gjyqësisë, ato janë të papranueshme për ne. Presidenti Sediu është i bindur në shtirin e autoritetit të Prishtinës dhe në verën e vendit, ndërsa e cilëson me rëndësi shtirin e ulesit edhe në atë pjesë të Kosovës. Dhe në këtë kuadër u mendoj se do të bien edhe tensionet edhe vetë tek ajo pjesë e qytetarëve sërbë që ka mbet deri tash penge një politike jo racionale apo qmendurake që vjen nga qarqet e Beogradit. Kini parasysh, Luse, ata njerë që udhëheqin strukturat paralele, janë njerë që këto struktura i udhëheqin tash e 9 vjetë. Strukturat që janë cilësuar gjithmonë ilegale, strukturat që gjithmonë kanë qenë kunder bashkëpunimit me bashkësinë ndërkombëtare dhe me qytetarët e Kosovës, strukturat që s'kanë qa kokon asnjëherë për interesat edhe të qytetarëve sërbë, strukturat që realisht kanë barësit e tyre dhe kanë borxhet e tjera në kuptim të asaj, sepse kanë qenë pjesëmarrës në procese jashtëzakonisht përgjakse, qoftë në Bosnë, qoftë në Kosovë dhe zvonin në Kosovë. A jeni të gatshëm të takoni me udhëheqësit e Beogradit në funksion të tejkalimit të këtyre vështirësive, por edhe krijimit të një
klime për ato që quhet integrim në strukturat euroatlantike. Jo, shikoni, unë e kuptoj kurreshtin e juaj. Unë jam i gatshëm me Beuradën që të takohem gjithmonë dhe të bisedoj me presidentin e Republikës së Serbisë për temat që janë në interes të dy vendeve sovran. Por asnjëherë të hyjnë në pazar dhe në muhabete apo në biseda që do të kishin natyrën e hapjes së dialogut për pozicionet të caktuara, të themi edhe territoriale të Kosovës në këtë kuadër dhe për problemet e brendshme që ne kemi në këtë kuadër. Natyrisht se mesazhet për mos ndërhyrje do t'i përcjellim. Do t'i përcjellim në mënyrën më të mirë të mundshme edhe përmes miqve tanë që janë tepër të angazhuar në këtë drejtim. Por s'do ta bëj asnjëherë pazar apo tem çështjen e Veriut Mitrovicës për bisedën me Beuradën, më thon, hajde tash çysh pja bëjmë sekun. Absolutisht. Zotë Presidente, falënderoj shumë. Ju përshëndes, falënderoj shumë.